Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Përdorimet e pabesueshme të sodës së bukës, të cilat askush nuk ja tregon. Do abiteni kur të mësoni përfitimet. Përdorimi i shampos pa kriter, nuk do t'i bëjë flokët tuaj më të bukur, por përkundrazi do t'i dëmtojë ato dhe do t'i thaj. Lyerja e fytyrës me krem pudrë çdo ditë do të bllokojë poret dhe do të krijojë puçra. Manikyrët e errët, pirja e duanit mund t'i zverdhëtojnë. Si do të ndiheshi, sikur t'ju thomin se këto probleme të tjera mund t'i zgjidhni me një produkt të vetëm. Soda e bukës është një pluhur magjik që gjen përdorim jo vetëm në gatim, por edhe në pastrim, por edhe në rutinën tuaj të bukurisë. Në këtë video do të dëgjoni disa mënyra se si të përdorni sodën e bukës në përditshmërinë e tuaj. Sodën e bukës mund ta përdorni maskë për fytyrën. Pastroni lëkurën në thellësi duke aplikuar maskën me tre përbërës. Holloni një lugë uthullmolle në një filxhan gjysmë të mbushur me ujë dhe hidhni një lugë sodë buke me dy lugë mjalt. Përzjeni maskën derisa të formohet një masë homogjene dhe aplikoni atë në lëkurën tuaj për 10 minuta. Dhe më pas e shpëlani atë me ujë të bollshëm. Mund ta përdorni edhe si eksofilator. Heqja e qelizave të vdekura të lëkurës ndriçon lëkurën. Për të krijuar një eksofilator të thjeshtë, rekomandohet që të kombinohet një lugë çaji me sodë buke me gjysmë filxhani me ujë dhe më pas e aplikoni atë në fytyrën tuaj. Mund të trajtoni aknet vetëm me sodë buke. Për të ndihmuar në kurimin e akneve ekzistuese dhe në parandalimin e shfaqjes së puçrave të reja, duhet të përgatisni një maskë si më sipër. Përzieni sodën e bukës me ujë dhe lueni lëkurën me këta përbërës për disa minuta. Përsëriteni këtë maskë një herë në ditë, për rreth 3 deri në 4 ditë rresht. Përzierja e sodës së bukës me peroksid hidrogjeni do të krijojë një maskë zbardhuese për thonjtë. Eliminon zbokthin. Masazhoni skalpin e kokës gjatë kohës që jeni duke bërë dush me një lugë sodë buke dhe do të shihni që lëkura e kokës do të jetë më e pastër. Për të arritur rezultatet të dëshiruar, duhet të përsërisni këtë gjë të paktën 3 javë. Nëse ju do i shtoni një lugë çaji sodë buke shamposuaj, do të përfitoni një produkt që do i japë volum dhe do parandalojë ndyrosjen e flokëve. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.